Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së ujorit. Uroj të jeni mirë. Do bëjmë siç ju kisha premtuar një mesazh për ju, por do i bëj pothuajse çdo ditë të dashur ujorë. Por keni kujdes. Ky mesazh nuk vlen vetëm për një ditë. Është mund të ndodhë pas dy dite, pas një jave, pas një muaji, nuk ka rëndësi. Është me rëndësi t'i mbani mend apo të riktheni dhe t'i shikoni mesazhet që që t'ju ndihmojnë në rrugëtimin e juaj. Mesazhi për ju, të dashur ujorë, është katër të kupës. Çfarë po mungon? Pse jeni dhe po ndiheni të sikur të trishtuar? Dikur duket sikur diçka po mungon, edhe pse ka gjëra të mira përreth. Jeni të rrethuar absolutisht me gjëra të mira apo me njerëz të mirë. Mund të ndiheni bosh apo i zhgënjyer. Mund të jetë si lloj depresioni apo diçka që që ju bën të ndiheni jo prezent. Shikoni përreth, absolutisht, ndoshta vërtet diçka është aq e bukur dhe po ju ofrohet ju dhe ju nuk jeni duke e vënë re. Do thotë fokusin e juaj të dashur mos e humbni, ngaqë mund të humbisni shumë gjëra dhe ju as që do t'i vëni re.